Përshëndetje, ky është emisioni Shoqëria në Fokus. Natyrshëm një çift bëhet nën dhe baba me lindjen e një fëmie, por ata zgjedhin të bëhen prindër duke investuar mirë në rritjen dhe edukimin e këtij fëmie me pasurinë, energjinë dhe kohën e tyre. Pra prindërimi është sfidë dhe edukimi është lëvizje nga errësira në dritë e dijeve të fëmijëve tanë. Për të qenë fëmijët tanë të suksesshëm, duhet i modelojmë me sjelljet tona dhe vetëm atëherë do të arrijnë suksesin. Për mbledhtas, mungesa e lëvizjes pra aktivitetit fizik si dhe çrregullimi i shijes që sjell çrregullim në ushqyerje janë shkaqet kryesore të dëmave në shëndet dhe në inteligjencën e fëmijëve të sotëm. Çdo të hënë, të mërkurë dhe të premte, Shoqëria në Fokus, vetëm në Radio 1. Përshëndetje miq të dashur, jemi këtu në valët e Radio 193.2 MHz për të gjithë ju kudo që ndodheni në shtëpi, ndoshta në ambiente familjare ose në punë, në makinë. Ju përshëndesim dhe ju urojmë javë të mbar. Në fakt ju e dini, ne javën ju urojmë së bashku me Brikenën. Përshëndetje Brikena. Përshëndetje dhe juve. Sepse çdo fillim jave ne flasim për edukimin, për prindërimin, për rolet ndryshme, por nga fëmijët kemi vendosur tashmë të hapim një cikël të ri apo jo Briken. Do fillojmë të flasim edhe për familjen. Po, duket si temë e re, po përsëri te fëmijët do kthehemi. Nuk ka diskutim që pjesa më e rëndësishme e familjes janë fëmijët, po ndoshta do fokusohemi çka edhe te ne të rriturit te lutemi te gabimet që ne ndoshta bëjmë shpesh dhe bie fatura mbi ata ose te gjërat që ne duhet të bëjmë si duhet bëjmë sakt. Në fakt është temë goxha e gjërë, kështu që ne do të marrim gjërat me radhë, meqense po hapet një cikël i ri temash, kështu që do t'i marrim pak e nga pak. Do ta nisim në fakt me temën e parë, rolet brenda familjes. Për secili nga ne ka roli brenda familjes apo Brikena. Na fol pak më tepër për rolet brenda familjes. Po, është e vërtetë që familja ndërtohet nga pjesëtar, familja është ajo njësia e cila do të përbëjë më pas shoqërinë, është ajo njësi e cila do të japim shtysën për një shoqëri të mirë nëse funksionojnë të gjitha gjërat ashtu siç duhet brenda kësaj familje, pra brenda kësaj njësie të vogël sadopo që vlerën e ka të madhe, dhe nuk duhet konceptuar në asnjë mënyrë që familja është një lloj demokracie. Pra, brenda familjes ka rregulla, po jo të gjitha rregullat janë njësoj, ose jo të gjitha familjet kanë të njëjtat rregulla. Pra, nuk duhet konceptuar në këtë mënyrë që përderisa jemi një familje dhe të gjitha familjet duhet funksionojnë njësoj. Përderisa kemi të bëjmë me individ brenda një familje, babai, nëna, fëmijët, për më tepër kur janë edhe në bashkëjetesë me gjyshrit dhe gjyshet apo edhe me pjesëtar të tjerë, pra nuk kemi rregulla fikse dhe çdo familje bën rregullat e saj. Dhe padyshim që çdo familje ka edhe mënyrën e saj për të vendosur se kush e ka atë autoritetin apo fuqinë brenda një njësie familjare. Pra thënë kështu mund të dalim pra në një konkluzion të tillë që çdo familje vendos vetë se çfarë të drejtash, privilegjesh, obligimesh dhe çfarë roli u jepet çdo antarit të familjes. Pra kur flasim për antarët e familjes, flasim edhe për rolet e tyre, flasim edhe për të drejtat, angazhimet, privilegjet që ata marrin gjatë gjithë kohës që ata janë pra në këtë njësi, në njësinë familjare. Në shumë familje pritet që prindrit të jenë ata që drejtojnë, prindrit të jenë autoriteti, pra kjo është pritshmëria bazë, kjo është gjëja me të cilën neve jemi mësuar që përderisa bëhesh prind, automatikisht të mvishet e drejta për të qenë drejtues, për të qenë vendimarrës në shumë situata të tilla, dhe më pas janë fëmijët ata që duhet ta ndjekin këtë lloj autoriteti. Dhe kjo merret si emri qen dhe kjo është ajo gjë kryesore dhe parsorë që zbatohet në shumicën e këtyre njësive, pra në shumicën e familjeve tona. Dhe janë prindrit ata që marrin vendime, padyshim në mosha të vogla kur fëmijët janë të vegjël, fëmijët nuk është se pyeten shpesh, nuk është se u merret mendimi i tyre për të vendosur gjëra madhore, por me kalimin e kohës kur fëmijët tashmë janë rritur brenda një familje dhe ata kanë arritur moshën e adoleshencës, jo pa qëllim atyre u duhet lënë pak për të mos tepruar dhe për të mos ditur pastaj limitin e pavarësisë dhe duhet në fakt të japim pak pavarësi, ata të marrin vendime të vogla dhe të parrezikshme për jetën e tyre.
Dhe ndërkohë merren edhe në pyetje për ato gjëra që ata kanë dëshirë të shfaqin idetë e tyre dhe padyshim marrin pjesë në vendimmarrje. Por këtë nuk duhet ta kuptojmë që fëmijët vendosin. Duhet ta kuptojmë që pjesëmarrja e tyre në marrjen e vendimeve detyrimisht u kërkohet atyre pra që të japin opinionin e tyre, por përsëri janë prindrit ata që që janë autoriteti final ose japin vendimin final. Dhe kjo do të bëjë atë që të mos kemi kontradikte apo mosmarrveshje midis gjeneratave, pra çdo person në familje di rolin e vet. Dhe duke thënë këtë duhet të dimë të pozicionohemi, pra një femër duhet të di rolin e vet si nën, si bashkëshorte, si nuse, si motër e të tjera me radhë, edhe e njëjta gjë edhe për bashkëshortet, për fëmijët e për gjyshrit. Pra këto janë gjërat që e bëjnë e krijojnë një familje të shëndetshme, një familje që shkon në harmoni me të gjitha situatat dhe me të gjithë pjesëtarët. Pra duhet jemi të gatshëm të bashkëpunojmë në mënyrë që familja të jetë sa më e shëndosh dhe të jetë sa më në harmoni me të gjithë pjesëtarët, pra të gjithë pjesëtarët të jenë në harmoni me njëri tjetrin. Dhe kjo gjë vihet re kur merren vendime për shembull për të kaluar pushimet. Tash jemi sezon pushimesh. Padyshim fëmijët kanë mbaruar shkollën dhe planifikojnë familje se ku do të fillojnë pushimet, ku do të kalojnë pra pushimet dhe duhet të dimë të marrim pozicionin që na takon, do të dimë se çfarë opinioni duhet japim dhe të mos kemi hatërmbetje kur nuk na merret opinioni që neve sapo dham. Dhe në të njëjtën kohë të pyeten dhe fëmijët, por padyshim, siç e tham edhe pak më përpara, që janë prindrit ata që në bazë të shumë gjërave, siç është edhe ajo pjesa financiare, të vendosin se ku do të kalohen pushimet e kësaj familje për këtë vit. Pra duhet jemi koshient që t'ua shpjegojmë situatat fëmijëve, të mos t'i lëmë ata të ngrejnë pikpyetje dhe të bëjnë pastaj të kemi konflikte. Pra duhet menjanuar padyshim pjesa e konflikteve brenda një familje. Dhe kjo pra është ajo struktura e shëndosh ku fëmijët ndjekin prindrit janë autoriteti dhe fatkeqësisht kjo strukturë është në humbje e sipër, po shikojmë që dita ditës autoriteti i prindërve po bie dhe kemi pastaja si pasojë mosmarrveshje, kemi konflikte, kemi fëmijë me pasoja të rënda gjatë rritjes dhe edukimit të tyre. Kështu që duhet jemi të qartë të cilësojmë pozicionin që na takon, të marrim frenat në dorë. Dhe këtë kemi thënë shpesh herë, ne si autoritet, kudo që jemi, qoftë në një njësim familjare, pra nëse jemi në familje, të marrim përsipër autoritetin që na takon, nëse jemi në qendrën e punës, të marrim autoritetin dhe pozitën që na takon, dhe në këtë mënyrë bëjmë atë që duhet, duke pasur në qendër gjithmonë zhvillimin e shëndosh dhe rritjen e fëmijës. Pra kjo është synimi kryesor, sepse nëse do kemi një familje ku prindrit gjithsekush shikon punën e tij ose të saj, dhe fëmijët janë të çorientuar, secili është dhënë nga një celular në dorë dhe secili vazhdon jetën e tij me orare të paqarta, secili shkon dhe vjen kur të dojë, dhe nuk ka rutina të shëndetshme, padyshim që kjo nuk mund të quhet më një familje. Zyrtarisht në gjendjen civile, domethënë rezultojnë ose figurojnë që janë një familje, por në të vërtetë ato nuk funksionojnë më si një familje. Pra duhet kemi parasysh këtë gjë, që gjithkush në këtë familjen, në këtë konceptin tradicional të familjes, dhe që për momentin është edhe më i shëndoshi, ku prindrit janë autoriteti, gjithsekush me pozitën që ka babai dhe nëna kanë pozita të ndryshme, por përsëri ata mbeten në bashkëpunim autoriteti kryesor dhe final, dhe fëmijët janë ndjekësit e këtij autoriteti. Në fakt, ne brikena kur dëgjojmë fjalën autoritet, trembemi. Jo, nuk ngjan këndshëm, por le ta kapim shumë thjesht. Asnjë lloj institucione e për më pak familja nuk funksionojnë pa pasur rol dhe autoritet. Është e vërtetë. Edhe çdo institucion ka drejtues, ka nëndrejtues, ka deri te varësi më i fundit, edhe jo më familja e cila normalisht, sepse njëri duhet të jetë le të themi personi që përpiqet më shumë për cilë të ardhurat, tjetri do të jetë personi që merr më shumë vendime, sepse normalisht ndahen rolet edhe ndahen pozicionet në familje. Është e vërtetë, baballarët janë ata që shërbejnë si barinj, po të bëjmë një shembull, një krahasim të thjeshtë. Sido që të jetë puna, kur vijnë situatat e vështira, ne aty përplasemi realisht, ëh. Kështu që, domethënë, sado të forta të jemi, kur vijnë puna te situatat e vështira, ne na duhet figura e prindit mashkull, qoftë edhe për fëmijët kur
le të themi kanë sjellje të caktuar që kur vjen një situatë të gjithë na ka ndodhur. Shiko, fëmijët rriten duke ndërtuar modele. Në fillim rriten duke imituar modelet që kanë në shtëpi, në mjedisin që i rrethon, dhe më pas mbas moshës 2 vjeç ato jetojnë duke imituar dhe duke ndërtuar brenda vetes këto lloj modele që deri dje i kanë imituar. Prandaj është shumë e rëndësishme që të kemi një familje të shëndosh dhe jo më kot duhet ndoshta do të cekemi edhe në emisionet në vazhdim se cilat janë ato gjëra ose cilat janë ato kriteri që do të përbëjnë një familje të shëndosh apo një martesë të shëndosh ku fëmijët do të marrin secili atë hakun që u takon, do të marrin atë përkujdesjen apo gjithçka që u duhet atyre për të rritur të shëndetshëm dhe të shëndosh nga ana emocionale, nga ana mendore, nga ana psikologjike dhe të gjitha këto me radhë që vinë më pas, sepse neve shikojmë që sot fatkeqësisht dhe kjo më lëndon shumë fakti që shikojmë prindër që kënaqen me fëmijë që i kanë goxha të ushqyer mirë, të veshur bukur, të argëtuar në maksimum, por atë gjën që është e fshehur dhe që është ai procesi mendor që prindët nuk e shikojnë kurrë, vetëm se të ta krahasojnë me fëmijë të tjerë në një moshë të caktuar për të parë se ku e kanë fëmijën e tyre, në ç'nivele kanë pra nga ana e zhvillimit mendor. Dhe këtë nuk e shikojnë dot deri në moshën 2 apo 3 vjeç, sepse ai fëmijë deri në këtë moshë është një qenie argëtuese për prindin, një qenie e cila mbush hapësirën e prindit për të qenë i gëzuar, për të qenë i kënaqur. Dhe kjo është fatkeqësi në fakt sepse i thon 3 vite të munguara. I thon 3 vite të anashkaluara, pra të neglizhuara, dhe për 3 vite ky fëmijë nuk ka bërë asgjë tjetër vetëm se ka jetuar për të ngrënë, për të pirë, për të argëtuar pafund, për të parë me gjyshen telenovela dhe kemi parë plot fëmijë të cilët nuk dinë më të flasin shqip, por e vet jemi të ballafaqur edhe me këtë pjesën kur fëmijët na thon disa fjalë turke. Tregohet domethënë që e kanë këtë lloj kushtimin. Dhe jam e sigurt që këtë e bën me gjyshet, për të mos tani mos ia faturojmë gjitha gjyshet, ha. Jo vetëm me gjyshet, po gjithsesi nuk besoj se nënat sot kanë kohë të shohin shumë sepse kemi prindër do dalin te kjo pjesa tjetër ku tashmë shoqëria është përfshirë në atë strukturën tjetër ku kemi një dominancë gjinore, nuk kemi më këtë strukturë familjare, po struktura familjare është në ndryshim e sipër, sepse të dy prindrit janë sigurues të ardhurash dhe të dy prindrit janë të detyruar të dalin në punë, të sigurojnë të ardhurat sepse jetesa është bërë shumë e vështirë dhe duhet se s'bën, domethënë ana financiare të jetë goxha e fortë për të pasur një jetë të mirë, se në fundit ky është qëllimi i prindërve që të sigurojnë të ardhurat për të krijuar një jetë mirë për fëmijën dhe për veten e tyre padyshim. Pra të jetë një familje ku do të ketë një rrjedhshmëri goxha të qetë. Dhe këtë në një farë mënyrë e siguron dhe paraja, për të qenë dhe pak realist në këtë pjesë, nuk duhet ta mohojmë. Kështu që shpesh herë kemi familje të cilat i merr gjyshja përsipër ose gjyshrit, po themi, i marrin përsipër rritjen e një fëmie deri në këtë moshë, tham 2 vjeç, 3 vjeç, derisa ata mendojnë që është gati për të shkuar në kopësht. Mirë, po pa harruar këtu që një gjyshe sado për kujdesje t'i japi është në ambient shtëpie, pra nuk po themi se e bën me dashje këtë gjë, por se është në një ambient shtëpie ku asaj i vjen natyrshëm për të ndezur televizorin, i vjen natyrshëm për ta lënë dhe fëmijën aty të dëgjojë dhe të shikojë gjëra që po shikon bashkë me të. Kështu që duhet jemi koshient që imazhet, mesazhet dhe çdo gjë tjetër që vjen nëpërmjet medias nguliten dhe lënë gjurmë në memorien dhe në zhvillimin e fëmijës. Kështu që duhet ta marrim parasysh edhe këtë pjesë që të shikojmë se çfarë po thith, çfarë po mëson, çfarë modeli po ndërton fëmia gjatë këtyre 2-3 viteve të parë të jetës, dhe a është i gatshëm ky fëmijë pra të shkojë në kopësht, a është i gatshëm ai të përfshihet dhe të përzihet me fëmijët, me bashkëmoshatarët e tjerë për të qenë ai në të njëjtën shkallë konkurrimi, në të njëjtën shkallë mësimi aftësisht dhe gjëra të tilla si këto që mësohen në ambiente sociale, siç janë ato të kopsheve dhe shkollave. Kështu që kjo strukturë tashmë po vjet re dhe nuk ka më tani dominon nëna apo dominon babai, të dy janë dominues në shtëpi, vetëm se nëna është ajo që siguron mbarvajtjen e situatave brenda shtëpisë, gjithmonë duke pasur parasysh edhe sigurimin e një gjendje të mirë emocionale brenda familjes.
dhe babai pastaj merret me pjesën tjetër jashtë shtëpisë. Dhe kjo ndihet mirë, ndihet goxha në familjet e sotme. Nuk po i kategorizojmë mirë apo keq, apo gabim apo e drejtë, por sido që tjetë po bëjmë një analizë të shkurtër përciptazi po themi të situatës që po ndodh sot. Kështu që duhet jemi koshient me këto ndryshime që po ndodhin në shoqërinë tonë, duhet të dimë se cilat janë rolet tona. Dhe ky rol, çfarë do t'i sigurojë fëmijës në të ardhmen. Unë duke qenë se kam një rol të caktuar në familje, si nën, si bashkëshorte, si motër dhe të tjera si këto, duke futur këtu edhe profesionin, fëmia im çfarë do të marrë prej meje? A do të marrë atë pozitiven apo do të marrë negativen? Dhe në të njëjtën kohë, e njëjta gjë ose e njëjta balancë apo llogari do të merret edhe nga ana e babait. Dhe kjo do të thotë pra që baballarët dhe nënat duhet të mbajnë pra pozitat, edhe pse mbajnë pozita të ndryshme në familje, duke bërë që nënat të kenë pra përgjegjësinë kryesore brenda familjes, ata janë edhe po ashtu përgjegjës për mbarvajtjen e familjes, duke u kujdesur për gjërat e jashtme. Kështu që këto janë pra pika kryesore që po ndodhin dhe që ne i shikojmë, ndjeshëm dhe i ndjejmë që po na influencojnë pra mbarvajtjen tonë, jetën e përditshme. Mirë, po gjithashtu është edhe e rëndësishme dhe e dobishme që të konsiderohet se çfarë rolesh merr secili antar i familjes, duke përfshirë këtu dhe fëmijët. Pra, a janë të kënaqur gjithsekush me angazhimet që kanë marrë përsipër? Dhe sidomos kur flasim për prindrit, duhet krijojmë një balancë. Nuk duhet për shembull që nëna të marrin më shumë e më pak babai, apo babai më shumë e më pak nëna. Siç e tham, gjithsekush në rolet që marrin, në pozicionet që ato kanë në familje, duhet krijohet një balancë e mirë, dhe për më tepër këtu, duke qenë se jemi të specializuar edhe në fushën e fëmijëve, duhet kemi parasysh a i kemi dhënë fëmijëve mjaftueshëm rol në familje, apo i duket shumë atyre. Se ka fëmijë që ankohen, janë duke bërë u duket atyre në fakt fëmijëve sikur janë duke bërë maksimumin, por në fakt neve e kemi perceptuar sikur janë duke bërë vetëm detyrimin e tyre. Dhe fëmijët, nëse i kemi mësuar dembel, padyshim që do të duket shumë në momentin që kemi vendosur të japim ca role shtesë në familje, do të duket shumë sepse i kemi mësuar deri në moshën 5-6 vjeçe, do bëjmë ne gjithçka për fëmijët. Ti veshim, ti ushqejmë, ti mbathim, ti rregullojmë, ti lajm, duke mos i dhënë përgjegjësi të vogla të marrin për veten e tyre, dhe në momentin që ata shkojnë në shkollë dhe neve i perceptojmë si të rritur, tani i japim obligime dhe i japim detyra për të kryer, dhe ata thonë jo, më ke dhënë shumë, nuk i bëj dot të gjitha këto. Dhe në fakt nuk është faji i fëmijës kjo, por është faji i prindërve që deri në këtë moshë nuk kanë bërë asgjë për të krijuar dhe për të formuar pavarësinë tek fëmia, por se i kanë marrë gjithçka mbi supe dhe fëmia nuk di të marrë dhe vendimin më të thjeshtë të mundshëm, dhe e ndjen veten të paaftë për të bërë këtë gjë. Kështu që duhet jemi shumë koshient për ato role që secili nga ne merr, duke përfshirë dhe fëmijët, dhe duhet pasur parasysh që këto gjëra që neve ja kemi veshur fëmijës, pra kur flasim për rolet, detyrat e të tjera gjëra si këto brenda strukturës familjare, të jenë gjëra të përshtatshme dhe gjëra që mund të arrihen nga fëmia, pra të mos jenë jashtë spektrit të fëmijës. Kemi një shembull këtu me fëmijën më të madh të familjes. Normalisht pritet dhe neve jemi edukuar me këtë frym që fëmia më i madh i familjes në mungesë të prindërve është ai lideri apo është ai zëvendësuesi i prindërve, dhe detyrimisht të tjerët vëllezërit apo motrat që vinë pas tij janë të detyruar ta ndjekin nga pas. Kështu që është e pranueshme nga të dyja palët, pra edhe nga vllai apo motra më e madhe që e merr këtë rol, edhe nga ata të tjerë që duhet ta ndjekin. Pra këto janë gjëra të cilat me kalimin e kohës, me kalimin e viteve, prindrit të dy bashkë, edhe babai dhe nëna, i marrin në konsiderat këto gjëra dhe ua kanë bërë të qartë fëmijëve. Pra këto gjëra nuk duhet të ndodhin si të prera me thik. Sot është ndier nevoja e vllait të madh për të bërë zëvendësuesi i prindërve, dhe detyrimisht të tjerët duhet bëhen si ushtarët, në ushtrit i binden, dhe kjo duhet jetë e gabuar në fakt, sepse do nxjerrë vetëm përpiqem ta kemi parasysh atë vllain e madh që bën rolin e gjelit, e jamun i madh sot. Me kalimin e viteve, shikoj, çdo gjë duhet të ndodhi natyrshëm. Ne ndoshta në brezin ton ishim edukuar që një person më i madh se ne, madje edhe një ditë më i madh se ne, respektoj si më i rritur. Unë shikoj që te fëmijët tan kjo ka humbur. Nuk kanë dëshirë të respektojnë dhe motra më të mëdhenj.
pikërisht për këtë lloj statuse? Ndoshta kemi neglizhuar në momentin që ka ardhur në jetë i dyti, fëmia i dytë dhe nuk i është bërë e qartë fëmisë parë roli i tij, apo fëmisë dytë nuk i është bërë i qartë roli i fëmisë parë. Pra këto janë gjëra që nisin edhe qoftë me zënka ordinere, kur të dy do zihen për një lodër. Dhe varet se kujt do t'i japim ne të drejtë, ato t'i japim vllajt të madh e të voglit. Kështu që janë ca situata ku të dyja palët duhen dëgjuar, ku të dyja palët. Ose rasti më ideal, unë kur shikoj që janë të dy shumë këmbgulës e marr lodrën dhe ja largoj. Nëse ju nuk vendosni një dialog, atëherë asnjëri s'ka drejtë të lozë. Edhe kjo është e drejtë, është një zgjidhje. Asnjëri nuk ka të drejtë të lozë nëse ju krijoni një dialog që tani unë pastaj ti, atëherë zgjidheni, nëse nuk e zgjidhni, e zgjidh unë dhe e marr lodrën. Shiko, prindi gjen shumë mënyra. Në fakt, nuk mund të themi që kjo është e saktë, kjo është e gabuar. Të gjitha janë mënyra. Nuk është e drejtë në fakt, se ndoshta njëri nga të dy e nisi lojën me këtë. Njëri është fajtor në fakt. Kjo është e qartë që njëri është fajtor dhe zakonisht janë ata që janë çik më të shkurtër nga gjatësia dhe më çapkën dhe më trazovaç. Gjithmonë, shiko, për ta perceptuar drejt situatën, është roli i prindërve për t'i pyetur të dyja palët, për të bazuar në atë njohuri që ka për secilin fëmijë, duke parë karakterin e tyre, se dihet tashmë që fëmijët, edhe pse nga një familje ose nga një bark nëne, nuk janë të një llojit, kanë pra karaktere të ndryshme, kanë cilësi të ndryshme që i kanë zhvilluar me kalimin e kohës, por secili i duhet dhënë e drejta e tij që i takon. Pra duke i ballafaquar të dy, dhe jam e sigurt që një prind i mirë, pasi i ka vëzhguar mirë fëmijët, pasi i di dhe i njeh karakteristikat e tyre, ai di mjaft mirë ose ajo di mjaft mirë ta identifikoj fajtorin edhe t'i japi të drejtën atij që i duhet dhënë. Pra duhet në fakt që të mos orientohemi në këto situata nga ndjenja e dëmshurisë, nga ndjenja e simpatisë që mund të kemi për më të voglin, nga ajo ndjenja e përkëdhelisë, por se duke përfituar pra nga këto situata i japim të kuptojmë fëmijëve rolin që ato kanë në familje, sepse duke u kthyer gjithmonë tek tema që kemi sot, është ai rol në familje i cili duhet përforcohet. Pra në mungesë, siç tham, të prindërve, është i madhi, vlla i madh i cili duhet të marri, ose motra e madhe në një rast tjetër, duhet të marri atë frenat e vëllezërve në dorë dhe të udhëheqë situatën, dhe kjo mjaft mirë mund të shikohet në mungesat e gjata të prindërve. Sidomos kemi raste kur prindrit largohen për arsye të ndryshme, seminaresh, për arsye të tjera, për një kohë të gjatë, 1 javore, 2 javore, për arsye pune, ku ta di unë, ose edhe për arsye shëndetësore. Pra, në këto raste prindrit nuk duhet ta kenë mendjen mbrapa, sepse i kanë lënë fëmijët të pambrojtur apo të pa udhëhequr. Pra, me kalimin e viteve duhet të ngrejmë tek fëmijët këtë koncept që duhet dikush që duhet i udhëheqi. Qoftë ky vllai më i madh apo personi më kompetent, qoftë ai brenda familjes apo edhe jashtë familjes, që të mos kemi pastaj çarje dhe konflikte në momente të caktuara. Ose për shembull kemi raste të tilla kur babai ka ikur me shërbim, ka ikur për seminare, ka ikur për udhëtime tregtie, ku ta di unë, për të marrë për arsye të ndryshme, ose për të vizituar të afërm jashtë qytetit e plot arsye, dhe për 3 javë, për 1 muaj, më pak o më shumë çon si ka, ja ka lënë familjen gruas. Dhe nëna në këto 3-4 javë totalisht një dështim i suksesshëm, do të themi. Nuk ka mundur dot të qeverisi fëmijët, nuk ka mundur dot të sjellë fëmijët në Terezi, të gjithë janë, nëse janë të rritur, dalin dhe shkojnë ku të duan, si të duan, kthehen orar pa orar në shtëpi. Unë kam idenë që një familje që funksionon mirë kur është babai, nuk funksionon kaq keq kur nuk është ai. Ndoshta mund të ulet pak performanca apo jo deri në këtu. Prandaj po themi, nëse janë vendosur, janë ngritur rolet, ekzistojnë edhe WhatsApp-et, edhe Messenger, dhe nëna kërkon babain që t'i kërkojë fëmijët në telefon. Në momentin që nëna i thot babait, edhe pse është nga ana tjetër e botës, po janë të lidhur midis me njëri tjetrin me anë të WhatsApp-it, dhe i thot folin çik tia se sos më ka dëgjuar, padyshim që nuk është duke funksionuar familja. Pra nëse nëna i thot babait, edhe pse nuk është prezent, por janë duke komunikuar me telefon, dhe i thot folin çik
pik djali se sot nuk më ka dëgjuar. Pra ajo kërkon autoritetin. Ti vendoset autoritetin nga prindi tjetër. Kështu që një familje e mirë, një prind i mirë, një nënë e mirë, e cila ka ditur të marrë rolin, ka ditur ta udhëheqi situatën brenda familjes edhe në mungesë të babait, nuk arrin shumë e thjesht për gjithë. Nuk arrin të vi puna deri aty sa ti thot babait që shiko foli një çik fëmijës se për këtë arsye nuk më ka dëgjuar, ose gjëra të tilla si këto. Prandaj këto janë gjëra që ndërtohen jo brenda një dite apo brenda një muaji, këto janë gjëra që ndërtohen me vite të tëra dhe gjëra që janë gjithmonë në ndryshime sipër, sepse me ardhin e një fëmije të ri në familje apo me ndryshime të tilla si për shembull ndarjen nga gjyshrit, pra deri dje kanë jetuar me gjyshrit, sot nuk do jetojnë më, do marrin një shtëpi me qira familja, do jetojnë larg gjyshrëve, pra ndodhin situata të tilla, ndodhin shpesh dhe duhet me kalimin e kohës pra që prindrit të dinë të marrin rolet që u takojnë. Pra ne këtë po themi që nuk është diçka që hajde ulemi dhe vendosim ti e nëna, unë jam babai apo e të tjera si këto. Në familje ku ka dhe pjesëtar të tjerë përveç prindërve nuk është dashje lehtë vendosja këtyre roleve, se pikërisht të gjyshrit që i duan dhe i mbajnë shumë afër fëmijët, nga ana tjetër edhe i dëmtojnë shpesh duke mos le të themi respektuar pozicionin e dy prindërve në lidhje me vendimarrjen për fëmijët. Është e vërtetë, e shikojmë çdo ditë. Është e provuar, është e jetuar. Është sfidë kur largohen nga gjyshit dhe është sfidë kur jetojnë dhe me gjyshit, ka sfidat e veta. Por çfarë dua të them, komunikimi brenda një familje është shumë i rëndësishëm. Nëse çdo kush me komunikimin ditë pas dite, me komunikimin e vazhdueshëm, secili është i qartësuar për rolin që ka, pra qoftë gjyshrit, qoftë prindrit dhe qoftë fëmijët, secili e di rolin që ka në familje, jam e sigurt që edhe me gjyshrit pra brenda në familje ose me gjyshrit jashtë familjes, pra kjo familje do të funksionojë. Pra, edhe nëse ato familje që po dëgjojnë tani apo ato prindër që e kanë të vështirë bashkëjetesën me prindrit e tyre, pra me gjyshrit, për arsye të fëmijëve sepse janë llastuar apo kanë ndërhyrë në raste që s'duhet të ndërhyrin e të tjera si këto, u këshilloj të komunikojnë shumë, të komunikojnë dhe të flasin, sepse në fundit edhe këta gjyshër kanë qenë dikur prindër, pra kanë qenë në pozitën tonë siç jemi ne tani. Duhet të hakmerren. Jo. Jo, ishte humor, absolutisht. Ata i duan fëmijët, ndoshta unë mendoj nganjëherë kur i shikoj pak të gjyshrit e fëmijëve të mi të dyja palët, më duket sikur i duan më shumë se ne, domethënë mënyra se si ata i trajtojnë, si i lidhatojnë, si përkushtojnë janë të zhveshur nga obligimet që kemi ne, sigurimin e jetesës, pra nëse ti i mvesh ja jep një gjyshi apo një gjyshe ose të dy gjyshrëve, ja lë jo më shumë se një javë, i thua unë sot për 2 javë ne nuk jemi në shtëpi. Vishini, ushqejeni, vërini gjumë, çojini për ditë në kopësh, kujdes të shtunave të dilave, argëtojini, çojini, ta shikosh se si do bëjnë ata. Do jenë ata që do thënë gjyshve që jetojnë i bëjnë këto gjëra. I çojnë në shkollë, marrin nga shkolla, i veshin, i ushqejnë. Jo totalisht. Po është tjetër gjë thuaj kur e dinë që janë vetëm ata. Ata gjyshër që bëjnë këto gjëra janë gjyshër, janë heronj dhe janë me të vërtetë edukator dhe kujdestar të mirë. E kemi fjalën për ato gjyshër dhe gjyshe, se sikur po kthehet biseda tek gjyshri tani, po në mbyllje do ta themi këtë, nuk do ta cekim shumë. Janë ata që vetëm marrin pjesë tek ledhat, marrin pjesë tek pjesa argëtuese. Pra ti hajde me gjyshin se do dalim, ti hajde me gjyshin se do shkojmë këtu, edhe mami merret pastaj me pjesën tjetër, me veshmbathjen, ushqimin, çuarjen lart e poshtë në kopshte apo në shkolla. Pra nuk jemi te kjo pjesë. Edhe gjyshit janë të mirë, edhe gjyshit janë atje, janë të nevojshëm, janë të domosdoshëm, por kur ata përmbushin rolin e tyre. Pra këtë po themi, domethënë kësaj duhet i mësojmë se cili në familje duhet marrë rolin e vet, që familja të ecë si mbar dhe secili pra të jetë i qetë, i lumtur dhe familja të jetë në një harmoni totale. Madje një shprehje e një pedagogu tim të psikologjisë është edhe gjyshërimi, le të themi duke u ditur rolin që të ka, është profesion në vetvete, domethënë sepse duhet të dish ta bësh si duhet, jo para në konflikt, duke edukuar fëmijët si duhet, pra jo duke qenë le të themi çrregullator, por regulator i pozicionit ndërmjet dy prindërve të fëmijës. Kjo është e vërtetë. Mirë, shumë faleminderit Birken, falenderoj për këtë pjesë të parë të këtij cikli që ne sapo e nisëm sot. Do të kemi të tjera tema, të tjera trajtesa në lidhje me, do të vazhdojmë përsëri ndoshta edhe me pozicion, me rolin, do ta zgjerojmë më shumë, le të themi
familjen dhe psikologjinë brenda saj apo patjetër. Faleminderit për kena. Miq të dashur, të keni nisur javë të mbarë, të keni nisur javë të qetë në punën dhe angazhimet tuaja të përditshme. Bashkë do të ritakohemi në të tjera emisione. Miru dëgjofshim. Përshëndetje. Ky është emisioni Shoqëria në Fokus. Natyrshëm një çift bëhet nën dhe baba me lindjen e një fëmie, por ata zgjedhin të bëhen prindër duke investuar mirë në rritjen dhe edukimin e këtij fëmie me pasurinë, energjinë dhe kohën e tyre. Pra prindërimi është sfidë dhe edukimi është lëvizje nga errësira në dritë e dijeve të fëmijëve tanë. Për të qenë fëmijët tanë të suksesshëm duhet i modelojmë me sjelljet tona dhe vetëm atëherë do të arrijnë suksesin. Për mbledhtas, mungesa e lëvizjes pra aktivitetit fizik si dhe çrregullimi i shijes që sjell çrregullim në ushqyerje janë shkaqet kryesore të dëmave në shëndet dhe në inteligjencën e fëmijëve të sotëm. Çdo të hënë, të mërkurë dhe të premte, Shoqëria në Fokus, vetëm në Radio 1.